Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Të gjithë e njohim këtë frut, por pak ja di në vlerat, ja se mundje që trajton. Nespulla është një bimër shumë vjeçare me gjatësi prej 3 deri në 4 metrash me gjethe të mëdha dhe të shumta. Lule të bardha dhe marum magjike. Frutat dalin në përfitime të rëmullakta si darda e vogël me ngjyrë të verdhë në Portugali. Nespulla ka një shije që avlen të provohet. Ajo vjen si e ëmbël në shijen e pjeshkës dhe të mangos, por dhe pak sa e athët pasi nespulla bën pjesë në të njëjtën familje me mollën. Brenda frutit gjenden 3 deri në 4 fara të mëdha në ngjyrë kafe, të cilat janë të pangrënshme. Origjina e pemës është lindja e largët, specifikisht Japonia, ku ku vjen edhe me emrin shkencor të saj. E veçanta e kësaj peme është se lulëzon në vjeshtë dhe frutat piqen në pranverë. Nespulla është shumë e pasur me ujë, me fibra, minerale, vitamina, si dhe acide organike. Por një nga elementet më të rëndësishëm të saj është pektina, një fibër kryesore që gjenden të kjo përbërje. Mineralet që përmbane bëjnë atë një frut tjetër shumë i veçantë për organizmin tuaj. Elementët aktiv të nespullës përbëhen nga një pasurie alarmishme vitaminës A, vitaminës B dhe vitaminës C. Ato përmbajnë gati të gjitha gamën e komplekseve të vitaminës B, tiaminës, riboflavinën, niacinën dhe prodoksinët. Nespullat janë gjithashtu të pasur me folat, acid folik dhe njësër elementës të rëndësishëm për organizmin tuaj, si që janë kalciumi, mangani, kaliumi, fosfori, zinku, bakri, seleni dhe karbohidratet. E veçanta e nespullës është se përmban edhe acide yndyrore omega 3 dhe omega 6. Gjethet e saj janë përdorur për trajtimin e çrregullimeve të frymëmarrjes, ekzemave dhe psoriazës. Është një alternativë shumë e mirë që nuk duhet të mungojë asesi në dietën tuaj për shkak të përfitimeve që ka. Nespulla është një frut shumë i mirë në rastet kur organizmi ka temperaturë të lartë, pasi e ul natyrshëm atë. Një ndihmë të madhe ky frut jep edhe në eliminimin e lëngjeve të tepërta të trupit, duke shpeshtësuar urinimin në mënyrë natyrale, pa ulur as pak tensionin. Fibrat e shumta që përmbajnë e bëjnë nespullon një mjet të mirë edhe për largimin e urinimit të tepërt nga trupi juaj. Gjithashtu, nespullat përmbajnë element të cilët ndihmojnë në funksionin e mirë të zorve, faluit dhe fibrave të shumta që ato përmbajnë. Ky frut do të ruaj nivelin e presionit të gjakut, ruan zemrën nga ataku kardiak dhe ndihmon në lehtësimin e problemeve të ndryshme inflamatore, siç mund të jenë presioni i lartë i gjakut. Gjithashtu, ndihmon në uljen e peshës së tepërt të trupit dhe ndihmon që gjaku të jetë në mënyrë të rregullt të qarkullojë në organizëm. Nespullat përmirësojnë shikimin dhe mbrojnë nga rindërtimi molekulave, mbrojnë mëlçin nga toksinat e larta dhe ruajnë gjithashtu nga ciroza. Ky frut i verdhë mund të ofrojë shumë përfitime për trupin tuaj. Ekspertët e Healthline citojnë se përfshirja e tij në dietën tuaj mund të ndihmojë në shumë aspekte të mira për shëndetin. Ky frut parandalon zhvillimin e qelizave të dëmshme, ul nivelin e sheqerit në gjak, plotëson prodhimin e insulinës dhe ndihmon gjithashtu edhe në lehtësimin e problemeve të luhatjeve të sheqerit në gjak. Por farat e saj përmbajnë lëndelmuese të cilat nuk këshillohen të konsumohet, sidomos nëse vendosni që t'i keni pjesë përbërëse të dietave tuaja nespullat. Pema e nespullës është një bimër shumë vjeçare me një gjatësi 3 deri në 4 metra, me gjethe të shumta me lule të bardha dhe me arom të këndshme. Gjithashtu, këto mund të ndihmojnë në përfitime të ndryshme për shëndetin tuaj. Frutat dalin në grupe dhe të rrumbullakta ovale dhe gjithashtu me ngjyra të ndryshme. Brenda frutit gjenden edhe përfitime të mëdha shëndetësore të saj, të cilat janë një ndihmë shumë e madhe për shëndetin tuaj. Gjethet e kësaj peme përdoren edhe në shumë trajtime të ndryshme, siç janë gjithashtu edhe çrregullimet e frymëmarrjes, për të lehtësuar ekzemën, psoriazën dhe qetësuar nervat. Konsumi nespullave ju ndihmon në parandalimin e infeksioneve dhe në pastrimin e organizmit. Por jo vetëm kaq, nespullat janë një frut shumë i mirë në rast se trupi juaj ka temperaturë të lartë, pasi ndihmon në këtë mënyrë edhe në uljen e saj.
Ky frut i lëngshëm, karakteristik i mesdheut, përmban pektin, një fibre e cila ndihmon në uljen e kolesterolit dhe në eliminimin e substancave të rënda nga organizmi. Ne spullat përmban një burim të gjërë të përfitimeve për trupin dhe përfshirja e tyre në dietën tuaj është çelësi mbrojtjes më të mirë të ti. Ne spullat përmban një burim shumë të mirë të vitaminës A, një acid klorigjenik, acid i cila mund të veprojë edhe kundër problemit të yndyrnave të tepërta në trupin tuaj. Përfshirja e këtij produkti vazhdimisht në dietën tuaj të përgjithshme mund të ofrojë edhe vlera të larta në rritjen e imunitetit. Fibrat e shumta që përmban nespulla e bëjnë atë shumë të mirë edhe një mjet të mirë për të larguar urinë. Gjithashtu nespullat ndihmojnë në rregullimin e funksionit të zorrëve, falë ujit dhe fibrave të shumta që përmban. Në këtë rast, përfshirja e këtij produkti në dietën tuaj mund të ndihmojë shumë në rritjen e përfitimeve tuaja trupore. Nespullat janë një frut i ëmbël dhe i lëngshëm me origjinë nga Azia, nga ku së pari është përhapur edhe më pas në vende të tjera. Gjithashtu, përmbajtja e yndyrës dhe proteinës është më pak se 1 gram. Karbohidratet e janë rreth 6 gram, kryesisht sheqerna, veçanërisht glukoza dhe fruktoza dhe me një prandësi të rëndësishme të sorbitolit. Fibrat tek nespulla janë rreth 2 gram. Midis mineraleve, prania e kaliumit, manganit dhe magnezit është shumë e mirë. Shija e thartë edhe për shkak të pranisë së acideve organike, veçanërisht për shkak të acidit malik, e bën kryesisht atë të mirë edhe për tulin më të mirë që mund të ofrojë në mbrojtjen e organizmit tuaj. Gjithashtu, ajo përmban me bollok edhe fenolik me veti të forta kundër plakjes, duke përfshirë këtu acidin klorigjenik me temperaturë kryesisht që mund të ndihmojë në shëndetin e lëkurës. Përqendrimi i këtyre substancave ndryshon edhe gjatë pjekjes së frutave, me acidin klorigjenik i cili rrit ndjeshmërinë ndaj procesit të plekjes. Gjithashtu, efektet kryesore të saj mund të jenë të mira në mbrojtjen e shëndetit. Nespullat janë ndër frutat më të mirë të stinës që sapo kanë dalë në treg. Shumë njerëz i hanë këto fruta edhe në mënyra të ndryshme. Përfshirja e tyre drejt për së drejt në organizmin tuaj është çelësi dhe mbrojtja më e mirë e rritjes së vlerave të imunitetit. Kështu mund të jenë një zgjidhje praktike me shumë përfitime në dobi të organizmit. Por ja cilat janë përfitimet kryesore që do të marrë trupi juaj nga përdorimi i nespullave, sipas ekspertëve të HealthLine. Ato mbrojnë gjithashtu shëndetin tuaj të zemrës. E pasur me kalium, stabilizon rrahjet e zemrës dhe presionin tuaj të lartë të gjakut. Përmirëson funksionin e sistemit respirator. Eliminon mukusin e tepër dhe lufton infeksionet e rrugëve të frymëmarrjes. Dhe janë një frut me përfitime të larta për shëndetin. Forcon sistemin imunitar. E pasur me vitaminën C, vitaminën B6, ajo ndihmon në rritjen e përfitimeve të vlerave të imunitetit dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Sigurisht përfshirja e këtij fruti në dietën tuaj do të ndihmojë në tretjen më të lehtë edhe për rënje në peshë. I pasur me fibër, pektin, krijon ndjesmërinë e ngopjes dhe përshpeton gjithashtu edhe procesin e tretjes. Ndihmon në përmirësimin e memorjes. E pasur me antioksidant, lufton edhe krijimin e radikaleve të lira. Gjithashtu, parandalon edhe uljen e dëndësisë kockore. E pasur me vitamina, vlera të larta ushqyese, ndihmon gjithashtu në rritjen e përfitimeve të larta trupit tuaj, duke ndihmuar edhe kundër uljes së masës kockore dhe duke parandaluar komplikacionet e tyre. Përfshirja e këtij fruti drejt për së drejti në dietën tuaj është çelësi më i mirë mbrojtës në parandalimin e komplikacioneve të tyre. Mos harroni të përfshini ato vazhdimisht në dietën tuaj për ta pasuruar ato me përfitime të larta. Nespullat janë një nga frutat më të mirë dhe më të dobishëm që ndihmojnë edhe në traktin e tretjes. Ato janë të pasura me fibra ushqyese të cilat ndihmojnë në funksionet e rregullta të zorrëve dhe uljen rrezikun e kapslëkut, dhe ndihmojnë gjithashtu në funksionin më të mirë duke lehtësuar tretjen. Përfshirja e këtyre produkteve në mënyrë të njëtrajtshme ndihmon trupin në parandalimin e një sër komplikacionesh të tij. Vëmendje: informacionet në këtë video kanë në përqëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillën nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like.
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.